sepse në rast se do të kemi informacione nga fusha, menjëherë Gjani dhe Duro mund të ndryhen në çdo moment. Ka nisur. Në rëmë bimbiri gjyqtari janë ku ka nisur sfida Tirana Milan, trofeu i parë Tapsi Oil pra në Shqipëri sjell Kuqezin, skuadrën me më shumë trofe në botë, Milanin, gjithashtu dhe kampionët e botës në fuqi. Favalli e ka topin Antonini, do të luan vendin ku aktivizohet Jan Kulovski, ndërkohë që në krahun tjetër, krahun e Zambrotës luan pikërisht Iriu Pacini. Qendër fushës është Emerson, ka bulojën drejt krahut për të Antonini, pritet një krosim drejt zonës, shmbyllur topi më pas largon përpara Pezo. Tufa edhe Goditi respondi me kokë. 1-0 për Tiranën, zhbllokohet Daniel Xhafa, gol fantastik ndaj Milanit. Dhe plotësisht i merituar mbi të gjitha avantazhën e Mellit. Mes dy lojtarëve dhe ka ulur topi mjaft mirë dhe Goditi e më njëherëshme me të majtën. Nuk i ka dhënë asnjë shans Abjadit. Me të vërtetë një gol manuali mund të themi për Tiranën në këtë moment. Mund të themi këtë gol që vazhdon paraqitja jo e mirë e Milanit në ndeshjen miqësore. Vazhdon të jetë një mak këto miqësore në këtë sezon. Ban topin Ambrosini. Teresa ka mundur Lugano, pse mund mos ta bëjë edhe Tirana. Shësim drejt zonës, ndërhyn me kokë Osmani. Kaq kam mjaftuar për të dezur atmosferën, stadium pa dyshim. Daniel Xhafa do të mbahet mend si futbollisti i parë që shënon gol Milanit. Abjati. Edhe Ronaldinho në ekran, jo shumë ndër Ancelotti në pjesën e dytë, ndërsa një provë të mirë e patën në përballjen me Zhuriun, sfidën e dytë, sfidën e kthimit pra në Kupën UEFA. Në skuadrën e Futbol Club Zhuri, Maldinho dhe Rojasis, Shevchenko shënoi, domethënë që edhe kjo dyshe ka një rritje në lojën e saj. Duket se janë stërvitur diçka, kanë bërë skema gjatë seancave stërvitore. Tjetër alternativë për trajnerin Ancelotti. Patyshim ndeshjet e fundit kanë qenë me Ronaldinho pato dhe ka një trof. Po në nxemje për skuadrën e Tiranës kanë dalë Deli Alisi, Sefa dhe Sora, tre lojtarë të cilët pritet përdoren në pjesën e dytë nga trajneri Sliskovic, ndërsa duhet të shtoja se herë pas here trajneri Bosnjak i bën padyshim në këtë sezon të gjithë duan të sakrifikojnë për të bërë më të mirë për këtë skuadër, gjë që ndoshta në bojë vitin e kaluar ku ky ekip u gatit. Në të thënë që Tirana, në që e përmendë pak më parë, taktikisht është e renditur shumë mirë dhe luan shumë mirë. Kjo duhet veçuar, kemi parë shpesh herë që Sliskovic është një trajner shumë i kujdesshëm për sa i përket vendosjes taktike të skuadrës. Dhe po të shohim disa lëvizje janë lëvizje të një skuadre të madhe. Ne po them taktikisht luan shumë mirë, teknikisht pasaj ngjetet që vetan. Kjo është një sunim i mirë për mizën. Shohim Kardas që në krahun e djathtë vjen krosimi drejt zonës në shtyllën e dytë. Ambrosini ka prekur. Po, shtyllë kundërshtarin ka parë mjaft mirë Albano Janku. Për shëllën të ditë në fushën e lojës nuk mund të shikosh dot domethënë se kush se kush po luan mirë apo se po kush po luan keq. Në gjithë atë Eki. Në këtë moment më gëzon fakti që po fillon një. Eki, falenderoj të Devi Muga linja për ty Blendi. Kemi këtë goditje nga këndi. Është më për skuadën e Milanit. Sedor vjen krosimin në qendër zonës, nuk tani do të Ronaldinho. E mban Favalli. Deli Alisi, krahu tjetër dy lojtarë të lirë, postohet luajnë atë djathtë. Ka vazhduar përpara Qira, ka mundësi skuadra e Tiranës tashmë. Në qendër, Etani mund të provojë goditje, madje është Muzaka. Super gol! Super gol! Gjergj Muzaka. 2-0 për Tiranën, fantastike goditje e tij. I falëndeshëm Abjati. Një super gol i Gjergj Muzakës. Bravo, një mrekulli e vërtet. Mund të themi padyshim Muzakinho. Gol i jashtë zakonshëm i Muzakës. Shohim në momentin. Goditje nga 30 metra, i trije jashtëme, i pa lëvizshëm portieri Abjati. Abjati. Në trekëndshën e portës ka përfunduar tot. I jashtë zakonshëm Muzaka në këtë goditje e vërtet një paraqitje fantastike e tij, por dhe Abraham gjithashtu në këtë ndeshje. Ronaldinho. Ban topit. Simi drejt krahut për tek Sedorf.
ta mbajtosh për ta vjerë në Kalin dot. Vonësore. Ky është pra trofeu, ngjashëm me trofeun që jepet për Kupën Berlusconi. Kjo të paktën është deklaruar, është edhe më elegant. Bi kvadrat. Dhe thënë që eksperimenti nesës për mua doli me sukses, ndërsa Kardaço dhe Enes. Kod një grësim drejt zonës, Abraham, ba në kontrol në dërin Shevchenko, Kariu t'ja marrë topin, brënda në zonë Shevchenko. Asimi që në Ronaldinho, vjen do t'itja dhe vjen doli. Shënon Milani, 2-1, duaj dhe një doli Ronaldinho, por dhe të mkash. Dhe të mkash. Dhe shpresojnë që dhe të mkash. Dhe teksojnë që ishë një gabimi rëndi Abraham. E të projnë shumë me mbajtën e topit. Shevchenko të regoj qëtësi ku pasoj brënda zonës për Ronaldinho, i cili e kishe shumë të letë për të përduar topin e rrët. Kaq me afto për gjithë të fogu të kërë që shumë një golin e Ronaldinho. 2-1 duaj dhe i në këtë mbrëmje pasi do të mbajtë mund dhe goli i ti në stadiumi që majestava pa dushi për të mbërë akoma më shumë të lëndësish me këtë sfit. Duhet thënë që nga ekipi Milan dhe Ronaldinho ishte i vetmi lojtar që ka rizikuar 2-3 herë. Mos harojmë dhe traversën në pjesën e parë. E vërtetë shon dhe pasimin e Shevchenkos mjaft mirë lëvizjen e Emerson që merr një kundërshtar me vete këçirën, duke lënë të lirë pothuajse në zonë një penallti të lëvizshme Ronaldinho. Po e ka Xhafa në pjesën e parë dhe një gol me vërtet fantastik i shënuar nga ana e Muzakas në pjesën e dytë, ndërsa Ronaldinho shënoi për skuadrën e Milanit. Ronaldinho i cili bën një foto me portierin e Tiranës në Albani. Për ta patur kujtim shojmë një grumbull lojtarësh të Tiranës për në fush, nërkohë që ka dhe mjaft tifoz që kanë rrethuar Ronaldinho. Largohet në forca të mëdha pra që ruen shojmë deri sa të futet në dhoma të zhveshës. Milan i ushtu në dhoma të zhveshës, ndërsa Tirana në dhoma të stonë. Dhe parë, numër e madhë tifozve të gjendet në fush. Shojmë kam hyrë tashmë edhe nga tribunat tifozët në fushën e lojës për të përshëndetur. Duket se do kemi një ceremoni të jashtëzakonshme të paktën siç ishte ndeshja gjatë këtij fundi. Pasi në vërtet edhe ata kanë qenë protagonistë në fush, tifozët u godurojnë një dekor të jashtëzakonshëm. Është bërë gati dhe momenti për të dhënë kupën do të jetë presidenti kompanisë Taçi Oil, pra i që do t'i dorëzoj trofeun, shojmë është kapiteni Muka. Dhe thënë Glendi si përfundim, unë me mendimin që Tirana nuk i vodhi gjë Milanit. E fitoi ndeshjen me merit, luajti më mirë, momente të caktuara, kundërshtoi shumë bukur. Po që ishte një Tiranë që ishte vlerësuar me të vërtet seriozisht. Domethënë kur themi që futbolli sot nuk ka më kupi, nuk ka më të vegjël dhe nuk ka më të vegjël dhe ashtu siç është rasti i ekipit shqipriot. Pista e Stiskovic mund ta përmbledh me pak fjalë, jemi të kënaqur me fitoren ndaj Milanit, megjithëse ishte një ndeshje miqësore. Tirana pra bëri një ndeshje me këtë gol edhe në sfidën do të kemi me Dinamo që do jetë shumë e rëndësishme ndaj on kampionat. Do të thotë se ka patur fakt mjaft trajner që le kanë gjenjur, por në të vërtetë rasti Sliskovic bën. Po ndeshja është shumë e tregoj, domethënë që ti futesh ta karikosh ekipin në një mënyrë të tillë, të luash qet, të luash pa nervozizëm kundrejt Milanit të madh, nuk është e lehtë. Kjo duket se është dorë e trajnerit. Do të vazhdon festa në stadiumin kombëtar që Mustafa. Një fest kjo si duket, organizuar. Si duket, Abraham ka arritur të ndroj bluzën me Sedorfin. Është i veti. Po që shojnë dhe trofeo, pra që po vjen tash më sërish drejt mesit kushës me të vërtet pamje jashtë zakonshme të stadiumit dhe kësaj feste të futbolit, pasi me të vërtet Shqipria ka arritur të bëjë një paraqitje fantastike në këtë eveniment. Jam i sigurt që të gjitha mjetet i dhe sot ndoshta shumë pak kanë qenë skeptik tifozët që mund të arrinin edhe fitore. Sot u arrit, vërtet ishte shumë bukur. Ndoshta edhe 2-1 ishte rezultati më i drejtë.